Rasti i vajzës 28 vjeçare që sigurisht kam preferuar, besoj bashkë me kolegët, mos e bëjmë të ditur identitetin, përderisa ajo kërcënohet edhe mund të jetë realisht në rrezik për jetën, përderisa ne nuk e dimë akoma dhe nuk është zbardhur e vërteta, dëshmon që ne jemi në shoqëri e dhunshme. Rrëfimi i vajzës ishte 3 ditës. Un kam dëgjuar bashkë me kolegë rrëfime jashtëzakonisht të vështira dhe tronditse përgjatë gjithë kohës që punoj si gazetare, po ky ishte një rast të ndryshe. Një vajzë e re, e lindur dhe e rritur në Gjermani, e shkolluar atje, me dy prindër të shkolluar, dhe dy motrat e saj po ashtu të shkolluare, që punonte në një spital në Gjermani, që kishte ofruar ndihmën e saj për një bashkombas, si që ishte Gleart Gusholli, pra personi ish i dashuri i saj, i cili e kam bajtur peng dhe dhunuar. Më pas ata këshin kryuar një lidhje intime së bashku, ishin darë për shkak të dhunës që e ushtronte, ishin rikthyer më pas dhe vajza kishte vendosur të jepte një mundësi të dytë dhe një shans të dytë dhe të ndërtoni një jetë të re në Tiranë. Pra kishte braktisur të gjithë jetën e saj të ndërtuar në Gjermani dhe kishte ardhur në Shqipëri me shpresën se ai do t'i përkushtojë dhe do të krijoni së bashku një familje. Dhe çfarë përjeton? Përjeton jo vetëm situata të tmerrshme, dhunë barbare, dhe kërcënime dhe shantazhe nga më të ndryshme, deri tek ato kërcënime që djemt edhe burrat ju bën grave dhe vajzave. Dëgjosëm kam një video intime se këtë video do ta përdor dhe frika që të nesër me ajo mund të ishte e ekspozuar jo vetëm ndaj dhunës, por edhe ndaj një presioni shumë të madh që të vjen në raste të tilla. Më pas ka shkuar tek këmbëja. Bante stikën të këmba, thoshte një moment. Po ishte e dhunuar, unë shkova deri aty sa i kërkova të më tregonte plagët, sepse ka marrë në fakt në orët e para të mëngjesit, meqense isha më pas angazhuar dhe kam shkuar shumë herët në spitalin e traumës. Është shoqëruar nga daja dhe baba i saj për të dalë në ambientet e jashtme të spitalit, sepse në spital nuk lejoheshim që të futeshim me kamera, dhe një moment ajo ngriti tutën që mbante veshur dhe kishte komplet trupin të goditur me majën e thikës. Ne nuk e dimë akoma se çfarë ka ndodhur brenda asaj shtëpie, se ka patur persona të dytë apo të tretë përfshirë. Ne dimë kemi rrëfimin e një vajze e cila është pavarësisht motivit, unë nuk dua fare të hy motivin, cili do qoftë motivi, problemi është që sot një djalë 31 vjeçar, i cili më herët është dënuar, ka qenë në burg në Austri, me rekordet të njohura. Pra, është një person i cili ka qenë problematik? Këtu në Shqipëri ne nuk kërse kemi të dhëna për rekorde, por si pas dëshmisë së vajzës, të konfirmuara më pas nga autoritetet policore, rezulton që ka qenë i dënuar më parë dhe ka qëndruar për rreth 10 apo 11 muaj, diçka e tillë në Austri, në burg atje. Vajza e ka pritur të lirojë nga burgu dhe të rinisë një jetën së bashku. Dhe ai ka shkuar deri aty sa dhuna ka qenë aq e tmeshme dhe aq barbare sa vajza ka menduar të vras veten. Ka pirë medikamente që ka gjetur në banesë. Është ngjitur në dritare në katin e 5 për t'u hedhur prej andej. Dhe ai nuk e lejonte me arsyetimin se ti duhet të vuash. Sepse ishte gjeloz dhe ajo tha një moment më kërcënoi që ka video të mia intime. Dhe patjetër unë si një grua, patjetër që e kam inkurajuar të kërkonte të drejtën, të zbardhet ngjarja. Çfarë ka ndodhur në atë një javë? Ky personi për cilin po shpjegon Lara, po. Personi ka emrin e ndryshuar, mos gabohem, ka një emër tjetër, por autoritetet duhet ta sqarojnë. Ajo çfarë ka ndodhur dhe më vret shumë është edhe ky detaj që duhet ta them, indiferenca e qytetarëve. Imagjino, është dhunuar një vajzë e ka kërkuar ndihmë një javë me radhë, askush nuk ka marrë guximin të ti telefonoi policisë. Ishim sot në banesën ku ka qëndruar dhe asnjë prej fqinjve të shkallës në katin e 5 nuk hapte derën për të treguar. Pra ne jemi një shoqëri jo vetëm e dhunshme, por edhe një shoqëri që nuk reagojmë, jemi shoqëri indiferente. Dhe kjo ndonjëherë vret edhe më shumë. Kjo vajzë e cila thash, un ka vendosur pak në personalisht, besoj edhe emri. Jo, askush nuk e ka bërë vendi emrin, po. Emri dhe fytyra e saj, sepse të nesër më mund të jetë rrezikuar, ai do të largohet në drejtim të Gjermanisë. Por edhe mënyra se si kërkoi drejtësin bëri shumë përshtypje. Unë tha nuk i njoh ligjet shqiptare, nuk kam jetuar asnjë ditë të jetës time, vetëm nga data 1 prill deri më tani kam jetuar në Shqipëri. Por ajo çfarë i bëi thirrje tha autoriteteve është që po marr një shembull, tha, nëse në Gjermani meriton të dënohesh 3 vite burg, atje dënohesh 3 vite burg, nuk ka asnjë opsion dhe mundësi që të blesh drejtësin. Pra ajo vajzë e cila ka përjetuar dhunë të tmerrshme, ka përjetuar momente tmerri, indiferencë nga njerëz që e kanë rrethuar dhe e kanë ditur. Dhe një moment më bëri shumë përshtypje se me lot në sy më tha, unë i kërkoj falje, tha mami tim, sepse një moment tha, më kishte mbajtur 5 orë telefonin dhe unë e gënjeva atë duke i thënë që isha në Kosovë dhe nuk kisha internet për t'i shkruar. Por unë e kam gënjyer mamin tim, tha, dhe dua t'i kërkoj sot falje. Pra ajo ishte shumë e sinqertë në gjithë rrëfimin e vet. Problemi është
A do na tregoj policia nëse ka personat të tjere të përfshirë, e para dhe e dyta, çfarë ka ndodhur brenda asaj shtëpie? Një javë, 6 ditë me radhë.